Policia e Tiranës tha të shtunën se kreu i urdhrit të stomatologut Nikol Deda është pezulluar nga detyra, pasi ka shkarkuar në mënyrë të padrejtë një punonjës. Sipas Bluve, për Dedën është caktuar masa e sigurisë pezullimi ushtrimit të një detyre apo shërbimi publik, masa e cila u caktua pas një hetimi disa mujor në kuadër të një procedimi penal. Deda, duke shpërdoruar detyrën si kryetari i urdhrit të stomatologut, nuk ka zbatuar rregulloren e brendshme për zgjedhjet e reja të komitetit drejtues dhe me afat të përfunduar si mbajtës i këtij posti, ka shkarkuar pa të drejtë nga detyra një punonjës.